solidarité avec les Albanais du Kosovo. L'une de leurs angoisses, être pris pour des fondamentalistes musulmans, comme les Serbes voudraient le faire croire. On est musulmans, mais pour les musulmans qui sont de Yougoslavie, albanais, les religions, c'est au deuxième plan. Et Mère Teresa, elle est albanaise, dans toutes les familles musulmanes, c'est le portrait de Mère Teresa. Les Albanais du Kosovo, cette province autonome de Yougoslavie où ils sont à 90% majoritaires, ne demandent qu'une chose, le retrait des troupes yougoslaves et la fin de ce qu'ils nomment la tyrannie de la Serbie, cette république yougoslave hégémonique à laquelle ils sont rattachés administrativement. On ne veut pas plus que les autres ils ont en Yougoslavie. On voudrait la démocratie, on voudrait les votes libres et on voudrait tous les prisonniers que ce soit libérés. Et on demande ce que tous les peuples de Yougoslavie, on ne veut pas plus que les autres qui sont. Devant l'ambassade, peu de cris et un calme étonnant, c'est le souhait des organisateurs du Comité pour la défense des droits de l'homme au Kosovo. C'est une autre forme de manifestation. Je pense qu'à long terme, on trouvera plus de sympathie que crier dans la rue et embêter les passants. Mais quand on défend les siens et les droits de l'homme, il est parfois difficile de retenir ses cris. 67 gouvernements se sont engagés à soutenir le Comité pour la défense des droits de l'homme au Kosovo, dont la RFA, la Grande-Bretagne, la France, le Canada et l'Espagne. La Belgique ne se trouve pas dans la liste, elle n'a pas encore donné de réponse. Disa muaj pasardhje së delegacionit të parë të Parlamentit të Evropës, ai më ka thirrë në telefon prej Brukselit dhe më ka thënë se e brenda 2 ditësh do të vijë rishtazëni delegacioni Parlamentit të Evropës në Beograd. Dhe më ka sugjeruar që të shikojmë, të bëjmë përpjekje që rishtazit të takohemi me ta dhe të informojmë për situatën në Kosovë. Aty Dyshim se Enveri ishte viktim e angazhimeve të tija politike pranë institucioneve ndërkombëtare. Kjo pengon të Serbin, sepse Enveri ishte përfaqësuesi parë shqiptar i cili njoftonte opinionin e huaj në mënyrë objektive për situatën në Kosovë. Pra, Enveri ishte diplomat i parë kosovar. Duke e parë se në Evropë na përkranin vetëm në nivelin e mbrojtjes së drejtave të njerëzit, me 1983 me Enver Hadrin dhe Reshat Sahitan e kemi themeluar Komitetin për mbrojtjen e të drejtave të njerëzit në Kosovë me seli në Bruksel. Dhe aktivitetin e parë u kemi ndihmuar organizatave tjera në mergim për organizimin e një manifestimi në Strasburg, ku ishte manifestimi i parë ku i dërgoi rasti i vrasjes së Enverit me bërgosi aq shumë sa që nuk e besoja aty për aty. Me qenë se edhe sot e tani shpesh herë nuk e besoj që ai nuk gjendet në mesin tonë. Ishte një takim kështu shumë miqësor, në të pash njeriun ton modern, me kulturë shumë të lartë, njeri cili dinte të fliste për çështjen e drejtë shqiptare, cili dinte ta prezantonte problemin e shqiptarëve kështu në përgjithësi, në tekst të veçantë Kosovën. Vazhduam. Në 81 u plasën demonstratat në Kosovë, për Kosovën Republik, atje u nisën bëm organizimin edhe këtu për demonstrata, ku imi taku me Enver Hadri, ndihmoj shumë edhe organizuj për demonstratat për lëvizjen popullore për Republikën e Kosovës me tërtojet shqiptare, ka gjindel. E barë sërbt, sepse Enveri me Komitetin e drejtat e njeriut që e udhëhoqi në Bruxell, i qoj çështjen e Kosovës e internacionalizoi aq tepër sa dhe instancat ndërkombëtare, sidomos në Parlamentin Evropian, ku u bë rezoluta e parë u aprovu me 1989, për atë dhe sërbt nuk e falen kurrë. Vrasësit e Enver Hadrit kishin lëshuar territorin e Belgjikës për të strëhuar në Beograd.
Vetëm 4 muaj pas vrasjes, atentatorët e Enverit filluan të flisin me mburrje për krimin që kishin bërë në Bruxelles. Por një zbulim të tillë, Udba nuk do ta lejonte, andaj vrau atë që fliste më së shumti. Ai ishte Adria Lakonici. Byroja informative e Republikës së Kosovës në Bruxelles bëri një konferencë për shtypën dhe nga shteti belg kërkoi që të bënte ekstradimin e 2 atentatorëve të tjerë në mënyrë që ata të gjykoheshin në vendin ku e kishin bërë dhe krimin. Février dernier à Bruxelles, Enver Adri, le président du Comité pour la défense des droits de l'homme au Kosovo. L'homme aurait été abattu par l'un de ses complices, c'est en tous les cas ce que déclare le bureau d'information du Kosovo, le bureau qui demande d'ailleurs que la Belgique réclame l'extradition des 2 autres suspects. Selon lui, en effet, les autorités yougoslaves tenteraient d'étouffer l'affaire. Përderisa për vrasjet e mëparshme